Në vijim të vizitës zyrtare në Bruksel, kryetari i Kuvendit të Shqipërisë, Niko Peleshi, u takua me presidentin e Dhomës së Deputetëve, Pieter De Rover, si dhe me presidentin e Senatit të Belgjikës, Vincent Blondel. Gjatë takimit me presidentin Pieter De Rover, u vlerësuan marrëdhëniet shumë të mira dypalshe mes Shqipërisë dhe Belgjikës, të ndërtuara mbi respektin e ndërsjellë, vlerat e përbashkëta, partneritetin në NATO dhe angazhimin për stabilitetin rajonal dhe integrimin evropian të Shqipërisë dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kryetari i Kuvendit theksoi rëndësinë e ndërveprimit parlamentar si një mekanizëm thelbësor për forcimin e bashkëpunimit politik dhe të gjithanshëm mes dy vendeve. Kryetari i Kuvendit falenderoi homologun belg, Pieter De Rover, për mbështetjen e vazhdueshme të Belgjikës ndaj integrimit evropian të Shqipërisë, veçanërisht gjatë lidershipit të suksesshëm të presidencës belge të Këshillit të Bashkimit Evropian. Ai riafirmoi se antarësimi në Bashkimin Evropian mbetet një objektiv strategjik kombëtar për Shqipërinë dhe se ambicia drejt familjes evropiane bazohet në parimin e meritës, në reformat transformuese dhe në rezultate konkrete. Presidenti De Rover vlerësoi progresin e dukshëm të Shqipërisë në rrugën drejt Bashkimit Evropian dhe nënvizoi se kjo mbështetje do të vijojë, duke theksuar se procesi i antarësimit do të mbetet në fokus të bashkëpunimit parlamentar. Në takimin me presidentin e Senatit të Belgjikës, Vincent Blondel, u diskutua mbi thellimin e bashkëpunimit parlamentar, forcimin e sundimit të ligjit dhe shkëmbimin e përvojave në procese të reformuese. Peleshi vlerësoi kontributin e ekspertizës belge në fushat e drejtësisë, administratës publike dhe rendit, si dhe bashkëpunimin e ngushtë mes institucioneve ligjzbatuese të dy vendeve. Bisedimet përfshin gjithashtu çështje që lidhen me migracionin, bashkëpunimin në fushën e punëve të brendshme, si dhe perspektivat për zgjerimin e marrëdhënieve ekonomike. Peleshi nënvizoi rolin e diasporës shqiptare në Belgjik, si një orë të rëndësishme lidhëse mes dy vendeve dhe shprehu gatishmërinë për nxitjen e mëtejshme të bashkëpunimit dypalshëm. Presidenti i Senatit, Vincent Blondel, vuri në dukje vullnetin për intensifikimin e marrëdhënieve dypalshe dhe parlamentare, duke konfirmuar mbështetjen e Belgjikës për antarësimin sa më të shpejtë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Takimet në Bruksel konfirmuan mbështetjen e qartë të Belgjikës për integrimin evropian të Shqipërisë, vullnetin e përbashkët për avancimin e partneritetit dypalshëm dhe forcimin e bashkëpunimit parlamentar në funksion të integrimit evropian, stabilitetit rajonal dhe paqes. Në këto takime, kryetari i Kuvendit u shoqërua nga një delegacion parlamentar i përbërë nga deputetët Igli Hasani, Ulsi Manja, Evis Kushi, si dhe ambasadorja e Shqipërisë në Belgjik, Albana Dautlari.